A i pru në haletet. Lejtë që të bërë miker. Të shi bobit. Bema që aty një qelës, veç të këshirja, po muj me shliru që ka. E, bravo, tushi bobit. Gidorja është shumë e rëndësishme gjatë punës. Tushi bobit, nuk po krymë punë. Bi bëjsh trafsiger. Po. E. Qa është kë? Trafsiger, bo. Trafsiger, a? I këput të birë. S'ka tjetër, bo, hajt se ban, nëjqe. Po e qysh më ti une e shliroj burmokin me qito. E më dhje me mam, bo. O, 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 i biri kudrës. Dhe më naj halet tjetër që tu. Po. Se nxan. Tu që bobit, shumë është puna pick. Ama një halet diçka ma të madh, a kona i sen ma të madh. Po, bo. E, bravo! Këqyrë dash edhe të mosh me i brua dhe të spirat edhe e zizja e mrena. Budon! Pa, po. Ta fës drunin kry. Po, diçka më të madh, bo. Bi më marrë naj dona naj sen o mut. A, dona, po. A, ku s'kishe vi për kur gjo hez, bre. Po, po, diçka më të madh, druni, a po e. O, të bo. Veç pak tu shi bojë që, që ta s'ko qore pa unë rritë. Po, ku di për ti me nejq kerrin, pa që zotin. Qysh? S'di ishte me nejq. S'di mi në rritë kerrin? Jo. Bi ma gëdurën edhe një herë. Kon? Në unën tonë e kanë, gëdurën. Se me men kry, zoja e budallme quhet ja hek uspuhin kerrit. A hiqet uspuhi kerrit, o birë. Po, po, s'ka pos pare, me ble buk, ka dosh me shit me po pare. Po bre posh Allahin. Po dhe? Pa i blevaj se 5 kila mill para një muje. A i për të nona me gatu. Be ma uspuhin, Kon? uspuhin, O, që kë? që kjo. Po, po. Ah, Se hon, ka dalë se për hanë. Da me hongër, po. tushi bobit, E, a t'ja lënë në mes, kon? uspuhin. Janë, që janë skaj. Në skej, Jo, që këneja, që aty. s'po ma nxan kokën. Për të ballë, kjo, po, shumë të bo. A u mirë që është? Pret, Nuk muj me prit tushi bobit se është i ronë. mirë. Qërë këtu ku i ka dolë gjeki. Po le gjeki, ka me shtine kjo su gjeki. I pas ka dolë gjeki, për që ata s'po baj kanë dritat për mas. Zbojnë, nuk po shine, ka më të Ka dalë tushi bobit se do të mi qitë ka shkjetën se më ftofet kryt. Unë, unë, vetëm Bëma që tash një qelc. Qelc. Një, po. Një shtrafsiger bëma të shtringoj që ko me një burmak. Mos gabon ma pru që ato të këpotin se të myti krejt. Jo, jo, tjetër. Po, po, E, që kë ban? e ba. Me të cu ta ngullin krye. Ani hosh tjetrin. Bëma gëdurën. Ja det. Që të e gjithë më maloja des për bira? A, po, s'ko. Po t'ja pishe që jam të punu bre birë. Ani shka ja As det. po të dhimet boba me jaloja des të punu të ngjitë të spua. Gjithë s'pua, po, pse. Shku. Ku, ko? Ej, Shma ke hu. shka? He. Gjitha u s'pujnë është vetë se nona do me morë kerrin me shku të daj. Kur vetëm e morë kjerë me shku të dojt. Nona jo, jo valloj kur hec. Ja, po. Edhe ma loja des. Edhe knie ja knie ku spuin, edhe me shku të dojt, kur hec. Që ja ku me kune nona e ka hek. Nuk e di unë kush e ka hek. Nona e ka hek. Edhe do me shku të daj, që e ishë në të tezët. E, pa ti hongër tezet birë mos me eca. Hajde, atë në motrën e nonës ja haj. Tezet të hongër. Hajde nonë. Kush e të sfirot? Jo, kush? Mirë më ngjesi. Mirë me ngjezëj! Mirë më ngjes, Halil. Sa hoti 10 kudër! Ani mirë më ngjesi. Ja shumë që kjo? Mirë më ngjes dush, mirë më ngjes Halil, mirë më ngjes populli dosh, mirë më ngjes të nderuar. Mirë më ngjes zonja dhe zotri. E, nonë, hati vete e yoga. E. Halil ai thuj nësh kanalizimet a? Po zëj, kanalizimin e kerrit. Jam të e bo një urë që kënej përfuni një kanal mja qel, mu dhi kerri. Po Halil që kjo është i jemi vallai. Bërë më më e kota ma me cita venin mi drejt. Po i jemi Marokë. O i zëj, A di çka kom hek derisa ja kom hek. e, ti tash me mujt, që është të qysh ja ke hjek edhe më janë gjitë. Jam janë gjitë s'moj. Po u bo kerri, Që s'moj? Po s'më len kushtetuta, Halil. Cila kushtetut? Nuk O i më zuj. len. Unë ja kum hek këto, Halil. Ka me shit, po mos ja që. O budall, u bo kerri këtë cevë. Do me thonë ju kanë shtu një 45 kerrit veç pse ke hek si to. Non. A po nuk e ma ec. mirë. Po e kerri shpejt e ju. No. Le babën e ja qetë se më lujt po pork e kerri. Po e ko bre se Po s'ko që të e nevojë. ban Po tërrrr. s'ko nevojë, Halil, qëre i shka je bo. Qëre shka je bo, këtë pluhën je bo. Mos hen ka s'hihet. Zuj. Qëri durt, qëri mongët. Në desh zutin ma jep si ton të A në si jo bre Halil, jo, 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 ka me shit këto. A din sa pare A di çka? Juve ko, veç nej dit, në duket pyeshe, kur ti merrni nej farë flamasterit, ma zhgallavit një kerrin. Kush? Ba, ba, jo. Jo. Se ju jeni të Jo, budallëm. mëre çfarë ti? Ju jeni të budallëm. Pelo qëto Halil mos e prak se Ali, i ronë, shkajna, na? s'po muj me qu. Shkajna na? Të budallëm. A na ki bo ti? Qështu. Po ju kum bone, po do të më mësua tushi bobit. Ja, Jo, valla ty në është atë ka bo, a mu s'm ka bo Halil. Zoja se kum bo, zoja u kom A na vet. i bo ti se i ka. Ani do. O ti. Halil e i ludh. Që s'jam A ke lidh? pushu, a ke fjet natën? Hiç kum flejt. Pse? Zdi me do ondra diçka, maru kam. Maru kam me do ondra. Valla mi ke prej komt me qaropa. Qysh? Kuku, Halil, që shumë ka ardhë më ta dhes, Qa jo. kum bo? Mi ke prej komt me qaropa. Bo me çfarë bo flesh ha? Hon tushi bobit. 50 cent. Tushi A për, mi- për shkollë. Jo! Për shkollë. Se ka me bli bukë se s'ka vakt me gatu. Çfarë ti do të me gatu shtin petlla? A, Që tushi të bobit? merri tush. 50 cent ku i ki për shkollë. O kuj baba. Me shku në Nal, shkollë. nal, ti she dil... Më mësu, ti- Jo, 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 ma, ma, ma. Qështu ty edhe në shkollë ta morrin buken me sallon pe dure. Se ti je mut. Pa e morra. E, hojni, hojni. Kursun e ka vjedh, hojni, hojni. Mos më koj. Ani ma len au spujnë ta shes. Jo më para u spuj, ba u spujnë do të më janë gjithë kerret, po çka jeni tranu? Gjithë ja gumën. Pse s'pja Zoj. gjithë gumën? A u spujnë do të më janë gjithë kerret. Po pse s'pja gjithë gumën? Po pse gumen? Po gumën gjithë ja u spujnë. Leje më au spujnë zbyna. Po bëtosh. Kush ja ka hek gumen? Po na vyn boll, e kena një trullan. baba. E pse o birë mja hek gumen? Po tham, ma bëhet ma shumë po Halil! as na gumën me shi. A shkoja hoja buk në shehër. Me t'ka o budol? Me 50 cent. Po 50 cent tushi kam i mon shkollë. Mos ja jep kërkojna. O kuj baba. Blen kifle. Ama nona, nona ta ru. Mos ja jep se ti Nona merr. blen tesha. Mos ja jep se kjo është mut. Jo, jo. Ama Kjo nona- është, kjo ngëm, mos gabëm ja dhon paret. Ama nona se nona ta ru gjithë i ka ru porë. Jep ja bobës, boba ishte në këtë ngoj si majmuna ti mon paret. Jo, tu është po rënd se ti merr ti harxhon shkon atje në kofe. Ka Tushi keq. bobit, Ami nona. ti e din kuletën e babajt. Tush, nuk e din nona që din me rezervu paro. A e din që unë e për 50 cent vë mi bon një herë. A din se unë e pi 50 cent, vëti mi bo 25 cent. Pa, pishe kje veç të po e shkën tushi bobit. Ami A mu. di çka? He. Po një unë kthejna. Ani, hajt. Mundet me më dhon djali paret se ti hup. Po jo ty se sa mi kanë dho këshia mu paret për tushin, gjithë mi ke morë. Po Tu shalloj. ja kum ru atina, ti mi ke morë. Po unë s'kisha duhan me pi, tushi mi pos 5 herë të litrës. Po shka për, për duhan tani paret e djallit. Both! Nuk kesh ke djali me moth, pa puqin në shkollë, s'kesh ke me moth, nuk kesh ke të Se linda. su i me patika. Ti pe ja merr paret. Se su i me patika. Mos ma çel gojën Ma hajde. mos më nervozoj pa Mos tam. më nervozoj. Botha, botha, tushit mi pos 5 herë të litrës. Po tash qështu ja jepshin këshia, pse E, ma po, kërke mu edhe mu E unë mi ku syt këtë pa duhan, pa ju vallahi kur hiç. Po pse s'm thesh se ta kisha marru unë, do as e Ma kisha kishe maru, qamoke. as ka qak s'kum pas me maru. Qa thesh në As ka qak s'kum pas me maru, se ti e liu. Halil, E, u morët vesh dyja? Që ne goje dhe se të bi aus po hunve. Liu pa e thjesht. o Lila për ma merr aus puhin. O t'jam gjesu s'puin e i zëj. Jo bre le ma ta shes. Po sot do me shit e i zëj këta us po. Po e shes 50 cent i ki edhe 50 cent 1 euro i Po që ky i vyn kerret, o po doll. Po jo bese si vyn, a po hec kere? Po hec me zër. Jo valla s'po hec me zër bash mirë po hec. A po e shpash loj fa kum bone. Që është bre birë tim prunë, drumin rec. Merri donët. Qa është donat qëtu, a? O, o s'leni ju as me punu. Tushi bobit. Mjet punës kum thonë me më pru. Ma ke pru ishtë rafsiger këput. Po s'pa tjetër baba. Që ky nuk ban. Do me thonë kjo është eliminim. Që dru, pse ma ke pru, a ba me ditë veç pse që, që ky dru. Se thua diçka më të madhe, e s'pa ku gjë më të madhe për unë dronin. Donat edhe gidorja bojnë. Do me thonë bojnë. Edhe një E. çelë po të dikon. Chelsea, që Chelsea ku anë tu e ka tu? Merre, E. merre, merre. Edhe një zemër. Qele, o, e kopi që qenë. Tushi bobit, ky nuk o mjet i punës. Po, a? Do me thonë, po, kerrin do të mi rujt, zoj. Zoj... Kuku. Kuku. Edhe një zemër. Që zem... Oj, zoj! Edhe një yll. O mut, o mut, po mos e presh kerrin e ljup. Oj, zoj! Zuj. V. L. I. Edhe një L. Kush e li? Ti. Unë jam lihi jam? Apo do me ta vizatu një zemër, apo do një yll? Jo, valla, pi du një zemër. Zemër? Po. Qa është? Në kerr je tu i bo qëtu, a? Po. Si Qysh- tabele shumëzimit. Po, a? Një here ju, kjo pjesë më. Një here një barabar me Katër. zuj. A je budall? Jo, Ale, Pse, pi zgallavit kerrin? nuk e këm zhgallavit. Qysh e ngjyrua si tash une? A? Kush për të thët me ngjyru, so A Ale? dohet me ru pasunin, a duhet me, me prish pasunin? Me ru, E çka je tu i bo ti? jam të e ru. Qëra i mu të të tjetër me, me shtrafsiger të jam shu dan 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 Po, ato është banja dukën si O, hey! O, budall! Kështu, kështu pse O, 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 oj, biri, oj, budalli, po lësho! Ço shtrafsigerën se ti drunin krye, lësho shtrafsigerën! Po i budallë, më. Jo pa thirr. Budalla. Mos e zhgallavit, mos zuj! Mos e zhgallavit. Mos kafshë budall! Ata dhamë si shorë. E ku marru djallin, më. Kuku! Oj, ljup, kaka, kaka, kaka. Qa ke shkru? Ty, u, ash. Tu ash. Kush u tu ash? Tu ashi. Tushe. A, tu ashi, tushi, a? Po. A, budalla, budalla. Afro, afro, kalderit kanë be. Afro, afro, afro. Afro, afro. O se drejt që e mush, bo. Afro, afro. Qati, qati, ati, a, qen! I biri qenit jeti! Çka je trajnu kështu? A je budall? Tash të mshili derën. Mos më mshel derën se s'muj me zhdryp! E? Me shka Zëj! zhdryp? Kur e bravan më! A e di që me bo me torë pusht të rrihi thupen? Hajde. A ku të mund gjitë që konak? Hajde, Hajde, hajde! Hajde, hajde. Leo pra thirr. Hajde. Besën e ki, me që të kërë kam shku të baldës ka shërëmetit. Shko, qofën e E këshyrëm na! Apo të as, po për kërë. Hish nuk janë gjes! Nomin tem. Hish nuk janë gjes! A e ki për një me? Për një me e kam! A ki me shku për një me? Të baldës ka shërëmetit me qëto. Bile kam i hy baldës kënë qështu kam i thonë këte baldës në përker. E këshyrëm unë e ti. A je sigurt 100%? 542%. Sigurt? Po! Sigurt? 500.000%. Edhe një herë, sigurt? Më e kur sytë më sti pofsha. Kur syt e zonin më sa një fsha. Mu ti keq. Majmune. Jo po ma keni plos filmin mo. Ti, trës kefen. Se keq që i rrëtë që të shenë se në po po. E si kur mos mos të shë syt. Baldës ka kam me kini që të kerë. Ha, Qyre, ha, tu deh me ha, thonë po, se s'ka më ha, mani. Ja! Au! Ja! Halil ban mos e di që për i nati e të va Ja! Ue, ue, eh, eh. Oh, që shka, oh, tu si bobit nduket pisho baldësken, tu këty për mi kerë. A dje bo, Hajde, pi... A s'po më vynë? Qeu, E në gjes baldësken atje për funi, be, po të bajt bëhet kjeri 545. Tosh, a e kam telefonin mrena? Po, po, bano. Gune! Gëni, mund do të dhimsha. A, gune! Kur syt më si shëmu? Hiq, kur? Halil! Flej me E usputas. kam një surprizë për ty. Ha? Mm. E të të shkët të tjerin mrena, dikon mos mos shë këtu. Ha, mund t'i keq. Kak letë i keq. Tak, më stani zonën. Më zyj me mjetë e trona. Leo pa thirrt. Kum trani unë budallt. Kështu që e kam bo kjerët. Që? A është normal që ky sen? Nuk është. Hej, hej, hej! Oh! Ah, moj, pritëm baldës, pritëm se ja po vi. Shko, shko! Erdha, erdha. Shko, shko se zoj! Qa? Nuk të bohet kërkush zoj! Nuk po më vyn një budoll si ti. Idiot! Maskaro! Thi! Që e ku e kom prish kerrin? Thi! A pishe? Ama unë jam mjeshtër vetë, që? Eh, vetë të tjeli ashtu. E, për mas. Se, kur të hy baldëska, kam qef mi po këtu. Mirë, kam qef mi po paq. Kam qef të të kerrit. Qilësat? Ha? Hajde, mos i gjete. Po i gjeta? Pritëm baldës se po vi, se po vi, alla po vi. Pritëm baldës se po vi, se po vi, alla po vi. Nga mirë. Deri Zvicër, Gjermani, Gjermani, Gjermani. Deri Zvicër, Gjermani, Gjermani, Gjermani. A pa menon që ta foli? E që hamumin tem? Gabove dhe dhe që të kerr? Gabove shkove? Gabove, po të me thonë, dojle pi dyrve? Ti mo që të s'kish ka vjere përin! O Halil! Halil! Kush ja ka pi benzinin? A po do benzin? Po! Qe? Prit! Kush ja ka pi benzinin kerrit? Unë ja kum ngri me shprec. Ama të qes benzinin se kam me shku te baldëska. Bjerma benzinin. Çka e ke marrë benzinin e kerrit? Deni me ma tranu qët kerr. Boll është kerr i trend, edhe jo deni me tranu krejt. E kum marrë me koll ato, shporetin. Me benzin, ha? Po se s'po m'kollet, se s'janë gëzu kërë Po ti i budallit. Ti i budoll, ama benzinin se baldëska u të mprit. Ah, hamumin tem. Ama marrë benzinin? Po, qe, hajde merre. Zuj. E thirri baldëskën vjen me helikopter. Ama, ama. Uj, Zuj! Nuk më vjen benzini hiç, tash unë e hi në shpi, e thirri baldëskën i tham, hajde merru me përshej. Ej, more zot ishalla më dhez, a boni më dhezi, o kemi po baldëskën të hyp, mi kerqi, menja ko me të lonë. Hajt, hajt, hajt. Hajt, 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 hajt. Majmun i keq. Majmun! Idiot! Bre mot, ja kanë pi benzinin krejt. Ti marr aletet. Qeni mutit. Çfarë aleti më ka pru druni? Druni më ka pru ljopa. T'ja qes të pinë. Si bes pja qes hiq. Një bete të marrë tulla mrena se as të pisko këtë. Qëro mot ku e ke lot çontën e shkollës, që ta kena ble çontën e re. Që e çontën mund ti ku e kalon? Edhe këta janë bo si fëmija. Si ka dhe s'kerri babës me shku, garant. Non! Oj, non! Shke gjë bre? Ora? Mirë ke po. Qa i të po? Se në hongra të buk? Po? Me speca të shije qika një qaj. Pse më thirre po? Të nejtë që të të që telenovela turke. Pse më thirre? Pse më thirre? Pse më thirre? Urdhër. E bre tu se ftofta si tu e po çfarë kemi e tja? E bre prit, në shko ftoft. Kështu non. Po do më shko do me bo me babën tash. Pse e keni bo bërllog? Me babën? A një të të fol me baldësën? Me dikan foli, po s'ke baldëska, nuk ke me vajti baldëskës. Ama me dikan po. Po jo me baldëskën. Një muhabet ke, po jo me baldëskën. Valloj tash, unë Halilin e due. E di që edhe ai më don mue. Na në shka u bo pra, pse po përlaj pa lidhje pra? Për një auspo. Veç për auspo të kerrit, e? Veç për auspo të kerrit jena përla. E, non, shka po të vynë ty auspo i benon? Me marrë me shit. Po jo benon, po jo benon. Amo tash shtrohet pyetja Zoj, a je pishman pse ja ke bo këto hën Halilit? Po, s'ki nevojë me shit, nuk ki nevojë me shit auspuin. Kapi. Faleminderit, ja, s'i kallxo babës. Po jo babës nuk i kallxoj. Nga po- tash, nga e nonën. Mm, për shembull, mm, unë po ja parashtroj vetit një pyetje. I tham Kështu po ja shtroj komplet, a? Po. Hajde. Po hëngër bukë shtrinjtë kesh edhe thash Zoj. A je pishman që e bone qështu punën bërllog? A s'e ke bo ti, baba ka bo? Thash po. Baba ja, ju, ju, tash ju. Nuk muj m'ja lon këtë fajin babës. E ka ai një përqindje, e ka. Një përqindje ka? E ka. Është një? Po progin s'un e kalon. Ah, s'un e kalon progin. Ja. S'un e ka kalu. Unë ja kum kalu. S'un e ka kalu nisma po kalon baba. Unë e kum tepru se unë i pata fajet. Oh. A shitet auspuhi? Ja shitet do me bo pare, se ti e ki pas për të mirë, për të po, mirë. Po, që tash edhe po, unë nuk e po. kum menu për keq, që Po, dhe ne kum dhe menu po. i blini për 2003, ja, një, një xhemper të ri, një Që to në ekipi si martu me babën. Ej. Qe, qyre. Po, qëto, Për shembull, paret unë do të më majt në dorë, se s'kam ku ishti, qyre këni, a, sa s'është ky, qyre këtë tjetrin, qyre, qyre. shkaj dora komplet. Dora del për shlirë, më mi fol ai ku qyshi, ai e mirë. Po, amo, që të tesha i ki prej se e martu me Ama, babën që të moj po, men valla, unë. tosh, po, valla. Shqile zinxhirin unë. Pse shqile zinxhirin? Jo, s'mëj. Pse? Ja, Pse? më ka jo bunia këto. Ah, Amo, premes mi ju nuk kemi kallzu babës. jo, jo, çfarë ke? Po më premton, a? Të premtoj, non, Tush. a çka jo? Të mundohna të njëjë me babën. Po, të shyre, Çka mi kallzo nona, çka mi thonë. I thu babës. Mhm. E, po thot nona, të kërkoj, e, shkon i thu babës, kështu nga. Bab. Bab, Ha. të kërkoj falje në emër të nënës. Nënës Zoj. Do më thonë me, me gramatikë, thonë, a? Po. Okej. Edhe i thu, edhe nona thuj më ka që me të kërku folje, edhe më ka thonë që hajde pajtohem, hajde pajtohem se unë s'muj pa ty, ti s'mun pa mu. Po, no. Jena lind për njëni tjetrin. Bashk, ke- na pa u kon bashkë, na s'muj na frymë me morë. Mhm, E okej. po më dhimet që është pa buk. Let vjen, let pajtohet, ja baj do buk e kum qitë një pogoqe. Ja baj do buk, do speca, do gjez. Edhe let më riqem. Edhe besën thuj e ki ka thonë nona, unë ta nëj i vetë auspuhin. A dim se s'ka mujt me nëjq baba auspuhin. Mhm. Se e kum pos unë e një burme. Pa që atë burme nuk rren. Ah, okej, jo kry. Po Tash i ato e kallzoj. kum shif se disha që Halili e merë nëjq. Ani, okej. Shko ti qështu thuj babës, babë thuj po thot nona, Ani, mos fal. kaj, mos kaj, tash unë ju nëjqi. Fal, thuj po thot nona, fal. Ani, Edhe thuj po thot nona. Hajde, hajde thuj në Ku më rejqëm, marr? hajde pajtuhem të po, one. po në shtëpi jonë, që si jonë, no, Po po, po. jo, se na nuk jena mësu të shme nejt në dhumat ndryshme. Ah, Nuk jena mësu. more ti, A ke po të ajo shtëpia tjetër që e kena pos, sa dhumat i kena pos. Po. Edhe kur unë të veç mas Halilit nuk kam nejt. ne po. Jena pajtu. Që shtëpi e Gjithë hukum, jena që pajtu. që shtëpi Jena e rrej, hukum si më ka goxha. kop për flok, e kum kop për flok. Ma ka kop hunën, ja kum kop hunën. Po, a? Më kam shu, ja kum shu edhe ëne. Ai më kam shu me dru, unë ja kum shu me... Mm, ase... A din që e në i prushin. Ah, me mosh. Me mosha, ja kum shu. Ai me rryp, unë me, me Me- adapter. Po. Po, tash të shka me bo, jena rrej, jena ba, e- përlo, ama në fund apet Ani, dukom. për pi dashni, Po, sa- Halili nuk majtësh. A, o? Moj. E shka mi, do me thonë me shku mi tha, me gramatik Thuj babës. po thot nona, më fal. Thuj po thot nona, nuk muj me marr frym pa ty Halil, hajde kthehu, se po mni. Se s'kam qef me mni, aj se e kam, a din, kështu jam pak si për, për mrena, a din, e kam, jam zdibe që me thonë. A din që po qesin në për TikTok, a, kështu. E, vetë, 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 qashtu. Vetë me po. thonë, okej. Shko thuj babës, po thot nona më fal. Quin Po men. thot nona të du shumë. Po thot nona pa ty s'muj me morr frym, hajde pajtohem, hajde t'jap buk, hajde rrina nxehtë është mrena. I kum Quhin men, qitë oj, të ma sene, qin. I kum ase edhe do, do ora, i kum thy veç për Halilin me aqit një bakallov. Fol, fol ti. Edhe thuj e tësh, po i ka thot nona, pasha tushin, pasha tushin ta nëjë që ja u spujen, që shtë thuj? Ani, quhin men, he. Hajde. Qu se fta, quhin men. ha. Në s'ka zë për zinxhir që ma ka ble mu guni. Oj, mos tani, bre. Edhe qyre, 50 cent. Shko jepja babës. A babës, okej, ha. Po, haj. Tung, non, shimi. Babe! O, babe! Babe! Hajde bre babës e dynja. Rraf që tra motor jam të thirë. Ka kush, për s'ka ka pullu që të. Që mo t'inki, Ore s'do më të kalzu, i shka shumë rëndësi. Kry të të ndhim shumë, E di, ulu. kam marramendje. A? Ma, Ku po ku mera. give men të vash familje po e solo. Qa mo t'inki? Bob. Me ke qarë të madhe. Po të tham, Kush e dek? jo kërkush s'ka dek. Po e ke po që shkryn me keqardhje të mëdhoj, Je, e je, ftojmë të gjithë je, banorët e ajo fshatit. Me dhimbje të madhe është ajo. E me keqardhje me dhimbje një motor. Bob. Nona ka vendos mos më nejq më korr me ty vje. Thash nonë, thash, do të më nejq me babën. Unë nonë s'u ki kallzo, po t'jep shtë 50 cent. Shko blej një banesë. A, më zë ma keq. Edhe? Edhe jeton banesë bob, se ndryshe, nona ka thonë, kur Halil mos du me po, si të shkon Halili vjen gunia, edhe ka thonë, ku i gajte ati mutit, ati bërlogit, a zë ma keq, bob, a, tha, në të marshon, tha, shpijën, tha, se se kom bo mut, tha, bërlog me kall krejt. Mm. Ah, u dasht mi rrej ato me vakt. Ja, tha, Mos më ke dhonë shumë, o birë. jo, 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 për banesën edhe një kërë vjen. Këto në e nonës, ky kerri do të më koni nonës, a di pse? Uh, a pa naj garazh mi morë Po, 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 a di pse kerri do të më koni nonës? Mm. Sa pasuri pas martesore. Po, a, Po, ma. edhe tash ti kerri do të më koni nonës. Jam ke pështu krejt, kam zej drejt. Dhe edhe beso beso edhe një për një nivel të bukur që pagu. Ja, më ke qitë për krize, po të kalzoj. Ja, po, po, po. Kam edhe dhe burgji i loj. Po, jo, krejt, krejt, e, ço po, sot ki, Po, to ja, po, qysh jo, po, 50 cent, 50 50 cent ditë që sa një bitcoin. Po, ja, të të lutna. Banes, kerr, garazhin e paguish, plus buk një një vjet. E krejt, si më shumë ty e. Me gjetë e nuse, mu edhe mu martu me 100 vetë. Me po më ja kallzu 100, Po, me një 100 vetë i thirë. 500 kallzoj unë. Në me ka thonë zoja me alëshu shpina. Ja, po, nuk du me po, tha në të marrë në shtëpinë, se sa shtëpia është e vllazënve të mi, mu ma ka lënë baba, po tani ma ka marrë nona, po apet ma ka marrë vllavi. Po dhe ata të pështillë janë. Po. Ngëm tash të Ha. tushi bobë. Shkoni thu zojes. Ha. Po thot Halidi. Po. Ose ka ka orë puna dhe që të. Po. Zoja zgjith e ka pëlqy tushi bobit me tu në shehe. Po. Pedin. Jep jetë e zojes të 50 cent, edhe thuj shka blerë një banesë, sa shtu që shumë themu. O bob, a di për sakrifice e të bo 50 cent mja që nonës. Kapi pare se po të kallzoj të kapi për kombët shkundi. A din vetë ta çeli gojën ta nxjerrë gërklonin, kalalala. Ta rrehi shuplaka, llak, e llak, di, llak nga. edhe është jepet prapë. Po ngo, a di çfarë sakrifice të bo mja bo nonës 50 Ta cent. sakrificikoj shpull që të shërdhoj. Bej po të bëj edhe nipa të shërdhon ato. Edhe, Se jetëm nervozu mos- ka dalë. Mos të harroj, mos Po. të harroj. Gunia një zinxhir e kish ble. Zinxhir. Ja, ja. Ah, të madhi ti. Kush? Ah, mund të qit. Ja kish ble zinxhir kërk. A zinxhirin ja ka ble. Zinxhir, zinxhir e kish ble tash ai. Po gunia ka Shkoj po. shpejt e nona se të shti mrena të rej, kam gji, po të kallzoj drejt. A, më bo, Shkoj unë edhe unë thuj, për ta, delëm jashtë për shtëpi. unë për ta, ku edhe nona më doli. Ajo le del për shtëpi, unë s'e lëshoj shtëpinë. O kry, Po veç shtëpia nonës o kjo. le guaj. Jashtë. E kure për mëshoj, që të ishe budall, po të ishe lop. E, e! Edhe ti me gjithë nonën tonë me ecë për ty. O kry. O kry. U kry. Sa kam i kallzu keq që ki thonë. Çashtu. Jashtë më ndol. U kry. 50 cent ta blej një banesë. Budalla i thip. Unë po dhe për të mirën tonë me së flejt, ja se po shi. ke menu shumë për Po baba. normal. Hec më po. Mund të ke. 50 cent blej një banesë. Në garazh. Mund t'i ke garazh të i kemi blej. Oj non! Vetëm pa 3 euro se ne merr. None! Dil jashtë! Ulë. Shka tha, a më tha të dua. Jo. Një shka tha. Sa kape zojën. Po, me të prute të Jo, baba. Po. Kape tha zojën, Ëhë, në t'i ban teshat gati. Po, A, po, zotë, po shkojnë në pushime. Pa, pushime. Po, na- po, na se Alili gjithë ka pas qef me më qu Do, pushime. Go. Pe. Në t'i ban teshat gati edhe në të më del, tha një sekond për shtëpisë. Ajo tha shtëpia është e jamja, unë e tha kom der, tha njerëz, Tha, porta jem, shpia jem. Edhe tha, qoja nënës këto 50 cent. Po, Qyre, 50 janë. po, Tha, me ta blini banesën në shehër. Tha, kerrin, tha, me ta merr, kerrin. Se pasuri pas më lësore, kerrin, tha. Po. Po, Zastavën. po. Edhe tha, në të shkon në shehër, edhe mo, tha, katunin në të harrën kur mos të vjen, tha, mu në shpi, se pasha familjen ka me prit llomaqë. Eu, Halil. Qështë tha? Edhe tha, bile bile tha, ti tha vendos, një ki një orë afat me vendos, apo do non, apo do bob. Ka që e këtu pore, Po, po sa? edhe unë e muj me jetu vetë. Me mua, Unë kam burra mas shpinës. me mua. A, a jetoj që mua? Jo, ti jetoj me babën tanë, me atë qenin, se njejt je, se ti si aj. Ti jam ki bo. Hec, Po, hec, ti, hec, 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 ti jam ki bo. hec, për të thamë, hec. Po, be! Hajde jashtë. Për çka hajde jashtë? Hajde, kam se çka. Qa mu ti kime më kalzu? Uli. O, më ka rejnona. Mirë ta ka bo? Nga. He? Tha ka pëqe e rritë të pare. Ho? A, tha, sekundi këtë bëhet. Ho? Delum për shpisë, kur mos sytë mos të vje, se Allah bash ka Po në dal! Edhe musmanin heq! No, ne veç. Ka bi këtë 50 cent? E blin në i buk, se unë të u tani. Unë dal jam, që e shpin? Po ku po jetë ftyra ju? Ja, jam, ja, jo, no, no, tha. S'legojmë! He, he, me morë dita mu, më qitë për shpije, zuja, po, unë e dalë, po ku po e syra, ju. Më plesni. Nërë zastav. Me se prak! Ku je të shku? Ku më ti je të shku tash? Qysh po, e- po ki ftyrë me më vetë ku jam të shku? Po de? Qysh po ki ftyrë? Pse? Disa më larg, dy hopa mbrapa. Po që dy hopa mrapa? Dy hopa mbrapa! A si këshyri mu afro? S'ki nevoj me ma prek zastohen se e jam jo. Ja kërë jemi. Jo i jemi! Ja. Tushi tha që është pas martesori ka lind mas diçka tha diçka i, i tha që mu më takon kire. Mu më tha tushi, kërë është pas martesor. Po, Kërë është zastavë që e di une. Po aja kështë ndru emnin paket. A lype me talë shumë shpin? Që unë e marrë kërën edhe heci. Une! Këshyr tash mu jemi kejt fojt mëre, qenë mëre! Po ti vetë thove të qunë shumë a shpin! Unë a! Ti! Rankot! Ju e valloj s'po rrej! Valloj renu! Valloj nuk po rrej! Pasha zjuat e Po një! ti vetë qysh nuk e thonë? Më më i pa ftyrë! Qysh, qysh nuk të dhëm të rrej mën mëre që e kum bo për ty qita po goqe, për ty thash shko thirre bob, më thuj hajde hojna po goqe, hajde kom qit, kom e qit bakllavit, Ban thosha do be. ora, thash ta pres Halilin, Hajde, hajde qen, hajde! Po, qështu Po i i pasha thash, zot. ai ardhëm sa baba, po thot se dua asnjëri çudel për shtëpi. More, ai më tha, tha gunia ja ka blini zinxhir. Po rren, more! Edhe më tha, tha, po thot nona kur bëhen 2 sekonda më malshu shpin. Pasha shpirtin tan, Halil, nuk është as pak e vërtet. Halil, unë e ku marr vendimin sa ti Qyre, s'ke qyre, qyre, nevojë mutin. se ti s'ke nevojë me dalë për shtëpisë, unë e dalë çoj shtëpinë. Ti rreje të që do Halil se ti më mdhi. Po ju, more, po t'je i budalla. Tush? E që po pa me dërë? Na pas ka rajt. Kush? Ja tash më skëshëm një alë çu tushit. O mot! Ha, bo. A ka thonë nona më qitë me shpia? A unë e a kom tho? Ke që ka thonë baba më më qitë për shtëpisë? Halil as ke thona. Këtë ma shumë të meriton që e muti.